Cila është vlera e femrës? Nëse femra është pronare e moralit, atëherë ajo vlerësohet me një. Nëse ajo posedon bukuri, atëherë i shtohet vlera e saj me një zero, 10. Nëse ajo është e pasur, atëherë i shtohet vlerës së saj edhe një zero dhe bëhet 100. Nëse ajo posedon autoritet familjar, atëherë vlerës së saj i shtohet edhe një zero dhe bëhet 1000. Nëse ja largojmë numrin 1, moralin, atëherë vlera e saj do të mbetet 0 dhe kështu ajo mbetet e pavlerë. Një ditë ishte pyetur një profesor i matematikës për vlerën e gruas dhe ai i u përgjigj: morali është vlera e femrës, stolia më e bukur e saj. Nëse ajo atë e humb, stolit e tjera nuk i bëjnë dobi. Ka thënë i dërguari i Allahut Muhamedi, pasha e Allahut qoftë mbi të: nuk ka ndonjë gjë më të rëndë që peshon në peshore ditën e gjykimit se sa morali i mirë.